Të ndëruar të leshikues, si që anunquam edhe më parë, kemi ftuar në studion e lajmeve mjekën infeksioniste Valbona Papa, pranë Spitalit Rajonal të Beratit, me cilën do të diskutojmë për koronavirusin. Unë do doja që ta falenderoja zonjën Papa që u tregua e gatshme dhe erdhi në studion tonë. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit juve si televizion për ftesën që na bët me qëllim që misioni ju nuk duhet të përfundoj vetëm në spital, por duhet të jetë në media dhe kudo, me të afërmi, kudo që jemi, të flasim pafundësisht më mirë për profilaksin sesa për rastet apo për kurimin. Jemi në momentin e duhur që duhet të flasim shumë fort për pjesën e parë që është profilaksia ose parandalimi. Si pas parimit... Më mirë të parandalosh se sa të kurosh. Se sa të kurosh, po. Doktore, në këtë mori informacionesh që vinë, kemi dhe rastet, një mori rastesh në Itali, rastet e para ndërkohë janë shfaqur edhe në Maqedoninë e Veriut dhe në Greqinë fqinje. A kemi arsye të jemi në panik? Sigurisht globalizmi ekonomik ka kryer punën e vetë, pa diskutim që do këtë edhe globalizm viral. Uroj të mos vemi në pandemi dhe mos shkojmë në pandemi, pasi po të zbatojmë halk pas halk të gjitha rrugët e parandalimit dhe të menaxhimit rasteve, që nga rasti parë, që nga rastet e kontaktit dhe deri te rastet që janë me simptomat të një viroze, të cilët pasi bën analizat del apo nuk del koronavirus, por mirë është që të jemi tek, dhe po të jemi tek faza e parandalimit, po të jemi tek faza e marjes e masave, në base do të arrim që do të kemi pak raste, nuk mund të themi që s'do kemi, sepse siç e kemi dëgjuar dhe në media, sot kemi të bëjmë me një virus potencialisht tepër viral, me një gjenom ose gjenetik të ende të pastuduar mirë nga shkencëtarët kudo në botë, që nuk kanë dhënë një konkluzion ende për mjekimin adekuat dhe për atë si quhet vaksinën adekuate, kështu që përderisa jemi në këtë fazë, vetmja detyrë e jona është shërbimi shëndetësor si pas organizatës botërore të shëndetësisë, me detyrat të cilat në ka ardhur nga eksperienca sa do e pakët që patën në Kinë, në Wuhan, mendoj se po të ndjekin këto halka para prake, ne do të arrim të menaxhojmë situatën dhe mos përhapjen e këti virusi potencialisht viral, i cili e gjeti mënyrën dhe arriti të prapesh, po thuaj se edhe në Europë, në vendet fqinj, po. Cilat janë rrugët e transmetimi, doktore? Atëre, si që kemi thënë, do më thënë, të gjitha virozat kanë një rrugë transmetimi, rruga e pare, transmetimit janë rrugët respiratore, kollat, të shtimat, të folurit, e tjera, tjera, me antë të frymarjes, por rrugat e tjera janë sigurisht duart e palara, nëse në qofëse në të shtimë për para duarve, në qofëse se ne nuk i lajmë duart shpesh, për para ushqimit, pas ushqimit, pas të shtitjes, prandaj dhe këshillohet ajo kolitja e bukur në dhe pasaj kur vete në shtëpi do i ndërosh teshat, sepse virusi në tesha jeton më pak se sa në duart e palara, sepse në duart e palara ti do të takosh një mik, një shok, do prekësh diçka në zyrë, apo kudo që dhe jesh, dhe këto bëjnë objekti shpëndarjes virusit. Një rrugë tjetër e transmitimit deri tani thuhet që është edhe konjuktiva e syrit, sepse kudo kusë ka sekrecione, pacienti i sëmur e leminonat në sekrecionet e syrit, të lotit, të hundve, mendohet që edhe nga gëlltitja e sekrecioneve të rrugëve të sipër me respiratore, pacienti mund të janë gjetur edhe në rrugët fekalorale. Pra transmetimi është dhe me fekaloral. Pra ndaj përqëndrimi kryesor i detyrës tonë është që pacienti i sëmur detyrimisht duhet të mbajë maskë, por të gjithë ata që janë në kontakt duhet të mbajnë maskë dhe duhet të kemi parasysh që ato që thash pak më përpar, për mënyrën se si duhet të testim, për mënyrën se si duhet të lajmë duart, peshqira që duhet të mbajmë, letrat një përdorimshe, dhe shumë masa të tjera të cilat ne do t'i hasim në të sistemin. Gjatë bisedës, po. Doktoresh, ju folët për maskat dhe është vënë re një uri për maska në treg, apo edhe qytetarë të cilët... Mua më bëhet shumë qeti dhe... Kanë filluar t'i kërkojnë në për farmaci. Unë më vërtet jam shumë e kënaqë që të gjithë njerëzit janë gati shmëri të plot dhe kërkojnë të marri masa. Asë njeri nuk duhet të abuzoj të thotë, jo po kjo maske, jo e mirë, jo nuk është e mirë. Gjdo loj maske e përdorur, në pjesën hund goj, më te për
të smurët, por edhe ata që, për shembull, ne nuk mund të themi dot një personi që një person që ecën në ajër të pastër dhe nuk ka kontakt me të smur, kjo nuk duhet të ndodhë. Jemi në ajër. Nuk kapse mban maskë. Por në një qytet metropol, siç është Tirana, apo në qytete të tjera, ku ti do vraposh të kapësh autobusin, do vraposh të kapësh, do vesh në zyrë, do vesh në ambient, do vesh në një kafe, apo do vesh në spital, apo do vesh diku tjetër në ambientin kolektiv, kjo është potencialisht e parashme, pse u mbajt një maskë dhe thjesht kirurgjikale, nuk është e gabuar. Por mua personalisht nuk është e gabuar si mjeke infeksioniste, sepse edhe ai që e mban maskën ruhet, sigurisht në qoftë se fundim dhe hundën dhe gojën në maskë. Nëse nxjerrim mundën, apo kur dojmë të flasim e ulim maskën, bie efektiviteti saj, kot që e mbajmë. Por mua mbëhet qefi, sepse kur kemi shkuar për përpara në aeroportë dhe kemi shëtitur në vëndit të ndryshme dhe botës, shikojmë të vëndit aziatike të cilat gjithmonë kanë një kulturë, kanë një edukatë, që mbajnë maska në aeroporte. Dhe sigurisht janë vëndet me grumbullime, me ajër të kondicionuar, që nuk ajrosen mirë, e sigurisht janë vende ku prapja e sëmundje është më e madhe se sa në vende të hapur dhe në gjithë të hapur. Cilat janë disa prej simptomave me cilat haset një pacient me këtë lloj virusi, me koronavirus? Aktualisht, nëse sëmundemi nga kjo sëmundje, sigurisht kemi dëgjuar dhe nuk ka nevojë dhe unë do ta përmend, sikurse pas një periudhe inkubacioni që në këtë virus është parë që është më gjatë se gjithë virozat e tjera. Në gjithë virozat e tjera periuda e inkubacionit, dhe periuda e fshetë, në cilën virusi lufton me trupin e njeriut, të shfaqet apo në shfaqet, apo si do shfaqet në për shumë të individi bona, si që jam unë, atere duhet në virozat e tjera është 3 deri në 7 deri në 10 ditë, të kjo ka rezultuar që është 14 ditë periuda e inkubacionit. Sa me gjatë është kjo periuda e inkubacionit, aq me e vështirë është marja e masave paraprake. Ko zgjatje saj do të bëj që edhe karantina apo të gjitha ato gjëra që do ndodhin hapasape, do zgjasin një ko edhe më të gjatë. Shenjat e virozës, si kurse dhe në virozët e tjera, janë një loj. Temperatur, ethe, kol, dhimje muskulare, ruf, skuqet të syve, majisit të rrugve të siprime respiratore. Por si dhe kjo virozë ka patur në kin apo në vendet të tjera, ka forma të cilat kalojnë në forma të leta, ka forma mesatare, ka forma të rënda dhe ka forma shumë të rënda. Të gjitha këto forma, prandaj themi që 70% është e kurushme dhe 30% është ai kontingenti ku pacient me sëmundje kronike, si që është diabeti, hipertensioni, insuficienca kardiake, sëmundjet renale, apo sëmundjet e veshkave, apo sëmundjet e mëlqis, pa pacient që vuajnë në kohë të gjatë me sëmundje kronike, ky virus është më virulent, pra këta quhen pacient me imunitet të kompromentuar. Kur kemi imunitet të kompromentuar, do të thotë që imuniteti ti nuk është i gatshëm të përballojë këtë lloj viruse. Prandaj dhe risku tek këta rritet. Prandaj dhe themi që masat duhen marë pikërisht që tek ai person i kontaktit, i cili ka qenë i jashtëtit, dhe kur matet ajo temperatura në aeroporte apo në tragete, shikohet që është me virus, nëse është me temperaturë, që këtu fillojnë masat, nëse është apo nuk është ky me atë lloj viroze, me koronavirus, apo është me A1N1, apo është me A1N2, kjo të dalë rrugës. Por ky që në këtë moment çdo lloj viroze të tillë që kanë kontakte me vendet ku ka patur raste të koronavirusit, fillon hapi i parë në cilin ne na ka ardhur protokolli nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, e ka çdo njësi vendore spitalore, ashtu sikur se Skrapari, Kuçova, Berati dhe gjithë spitalet e tjera rajonale dhe njësitë e tjera vendore të vogla, dhe kanë marrë informacion për mënyrën se si do menaxhohet ky pacient që nga tërgeti që shifet me temperaturë e derisa të shfaqet të gjitha shenjat dhe të kaloj në fazën e plot përfundimtare të shërimit të tij. Nisur nga kjo që sapo that, doktore, sa cilat grup mosha, cila pjesë popullsisë përposa atyre me sëmundje kronike janë më të rrezikuara? Grup mosha më e rrezikuar deri tani, me sipas eksperiencave që kemi, sepse kjo është eksperjenca e parë me këtë koronavirus, është 47 vjeç e sipër. Por ka patur dhe raste dhe tek fëmijë, si ndodhi në Itali, kështu që nuk mund të
të themi ende asgjë neve që nuk e kemi prekur dhe nuk e dim dhe së shpëndot. Ne flasim vetëm me gjuhën e medjave, me gjuhën e protokollëve, me gjuhën e atyre që lexojmë në website-in e OBSH-s. Si ndryshon ose ku ndryshon koronavirusi nga gripi i stinës, nga gripi normal? Nuk, i cili duhet të thënë se edhe ai po shfaqet shumë problematik. Nuk mund të themi që ka diferenca e ti bëhet rrugës vetëm hapa sapi me klinikën dhe patologjinë dhe mënyrën se si ai agravon. Dhe ajo që ne na e vërteton është marrja e mostrave, mostra shkojnë në Institutin e Shëndetit Publik, na vjen përgjigje dhe pastaj ne themi është apo nuk është koronavirus. Një pacient i cili preket me temperaturë, ka kollë, dhe disa shenja virusi. Pra, është e evidente prania e virusit e ka i. Si duhet të veproj si veprohet për të përcaktuar nëse është apo jo virusi. Jeton në Shqipëri dhe nuk ka kontakt me persona me të cilët ka qenë vit nga vatrat e koronavirusit, po shëlloj si gjithë virozat e tjera. A, në qoftë se ne për shumë, na vjen, të du të japë një shëmbull të thjesht për t'ja u thënë atë qëfar po ndotë në shërbimin shëndetësor dhe qëfar maskash po meren që nga zona ku a ju hynë nga këto vëndet e prekshme dhe deri në momentin që do paracitet me atë smundje apo jo. Atëre, në qoftë se një pasager apo kapet me temperatur në zonën e tragedit apo të aeroportit ku a imbrin apo të rrugve toksore që a imbrin, për shumë tani mund të vinë dhe plot nga Selaniku, do vinë nga Maqedonia e Veriut, etjera, të rase nuk mund të themi do të se ne do bëjmë të pa mundurën për të mos për të parandaluar, por tash është e pa mundur si kurse dhe tregtia që mori hobë në vetë, është dhe virusi në kohën e globalizmit është i pa shpangshëm. E vetëmja gjë që ne kemi tani në këto momente është, për shembull, në qoftë se një pacient ka qenë në Milano ose në zonën e Lombardis dhe ka patur kontakte dhe pyetet që në të tregeti që a ke patur kontakte, a ke qenë në të zona apo jo, dhe në qoftë se ka qoftë dhe një temperaturë 37.2-33 dhe me ca shenja të thjeshta të virozit siç është rrufa, kolla, skuqja e syve etjera, atëre jepet mesazhi që po vjen një pacient, ky pacient nuk ndalohet në asnjë vend, por me një makinë të veçantë që duhet të jetë më sa më pak veta brenda, transportohet në shtëpinë e tij. Kjo është rruga që do ka urdhëruar OBSH-ja në protokollin e ndjekjes së pacientëve. Do të shkojë në shtëpinë e tij dhe në shtëpinë e tij do informohet infermieri i zonës, mjeku i zonës dhe ky pacient do të rrinë në dhomën e tij, të aerosur mirë, imbuluar me maskë dhe do të lejohet një person kujdestar i cili do të një lloj karantine në kushtet e shtëpisë. Do një person kujdestar që mund të jetë nëna, motra, nusja, i cili do hyjë dhe do dalë, i cili do ketë doreza, mask, do t'i meren me doreza gjithë ato produktet që a i përdor, enët, etjera, dhe do mbadë, i beret mostra që në momentin e parë, dhe ky mbahet në karantin, ditën e parë, vizitohet brenda kësaj kohe nga mjeku i lagjes apo i fshatit të zonës ku ai jeton një herë në 4 ditë dhe merr informacion çdo ditë për gjendjen e tij. Nëse gjendja është e mirë, atëherë ai do të vizitohet në ditën e parë, siç erdhi aty, pastaj në ditën e 7 janë marrë mostrat, ka ardhur përgjigje pozitive apo jo. Brenda sa kohë vjen një përgjigje? Një përgjigje adekuate e mirë vjen dhe brenda 24 orësh, por nëse dyshohet, vjen dhe pas 72 orësh. Ai mbahet në observacion dhe do të dalë nga karantina pas 24 ditësh, pra 1, 7, 14 dhe si bie 14 dhe 7, 21 ditë, 21 ditë ai do të qëndrojë aty dhe do të dalë pas 21 ditësh kur të është plotësisht shëruar dhe kur është marrë tamponi i fundit, dhe nëse ka qenë i dyshuar merret tamponi i fundit dhe ky quhet forma e lehtë ose abortive. Pastaj hapasapu, nëse largtutje ky pacient do të agravohet, atëherë lajmërohet njësia vendore spitalore, shifet nga mjeku infeksionist gjendja e tij rënduar, nuk duhet të vinë në urgjencë, por me një makinë të posaçme, e cila do të vinë nga Tirana, që është një ambulancë e posaçme, me njerëz të trajnuar, do të merret dhe do të çohet direkt në atë spitalin e orientuar nga Ministria e Shëndetësisë, ku do të mblidhen të gjitha pacientët të cilët dalin karantinës, të cilët dalin dhe diagnostikohen me këtë virus.
Kështu që në qëse ndjekim të hapa dhe gjithë të shkall, mjeku infermieri zonës, trageti, njësia vendore, mjeku informuar infekcionist në qëndër, etjera, etjera. Por ka dhe rastet të tjera të cilat vinë edhe në spital dhe në nuk e dim kështë. Këte do t'ju pyesja për momentin. Dikush që i shfaqet një temperatur, vjen me njerë, në këtë rast janë ndjekur të gjitha etapat e protokollit që parashikon Organizata Botërore e Shëndetësisë, si veprohet? Atëre, në momentin e parë, në fatin e madh që kemi 3 mjek infeksionist, një e kemi në shërbim lartë në Meshtretër, një tjetër e kemi lënë në urgjencë ku pret rastet e dyshuara dhe një tjetër është në poliklinikë për të bërë vizitat e pacientëve, sepse ne kemi shumë viroza në këtë periudhë kohë dhe virozat sigurisht që nuk i ndalon dot, ato do vinë, do trajtohen dhe ne nuk mund t'i shmangim. Sigurisht që mjekët janë me maskë që vizitojnë, por kur dyshojnë, nuk e ngjisin fare në pavion, por direkt urdhri është që të niset me një ambulancë e cila do të vinë nga Tirana dhe do ta nisin në Tiranë. Por ne nuk kemi asgjë të sigurt të themi që është apo s'është ky, sepse nuk kemi marrë. Ne marrim mostra direkt, por njëkohësisht edhe kur ai transportohet dhe shkon atje përsëri marrim mostra të tjera. Po në këtë periudhë, që nga momenti i marrjes së mostrës dhe deri në momentin që del përgjigja, të themi është me koronavirus, është i prekur nga ky lloj virusi, ku do të qëndrojë ky pacient? A kam një disë në spitalin Rajonal të Beratit? Është e vërtet, deri në momentin që Ministria e Shëndetësisë do thotë që erdhi rasti i parë me koronavirus në Shqipëri dhe u diagnostikuar, sigurisht janë marrë masat që ne do kemi një ambient të posaçëm ku do bëjmë vizita dhe ai pacient do qëndrojë aty dhe nga një personel i cili do t'i shërbejë aty in situ pa e shpërndarë në vende të tjera. Është menduar, por nuk është caktuar, nuk është vendosur ajo dom në pritje për faktin sepse edhe nuk mos kemi. E qartë. Ne jemi në pritje. Sigurisht. Si duhet të jemi të mbrojtur, të themi, nga ky lloj virusi i cili për hir të së vërtetës ka krijuar një shkallë paniku, po duket sikur ky grip i sezonal, gripi stinës të paktën, kështu thonë edhe informacionet nga Italia, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po shkakton më shumë dëm. Atëherë si do të ruhemi nga virozat në përgjithësi, jo vetëm nga gripi, nga koronavirusi? Nuk na është bërë ende kultur. Sinqerisht nuk na është bërë ende kultur që pacienti me viroz duhet të ketë, domethënë me virozat stinore apo virozat e shkallës së mesme apo të rënd, duhet të format që nga ato format e lehta deri në format e rënda, duhet të kenë sigurisht kujdesin e tyre dhe kujdesi kryesor është që sa më pak kontakt me njerëzit, qëndrimi në një dhomë të pastër, në një dhomë të aerosur, me një temperaturë 18 deri në 22 gradë, jo më shumë, sepse ne kemi lakminë që ta bëjmë 40 gradë temperaturën, ku i pari që na vuan është aparati respirator dhe mungesa e oksigjenit e rëndon akoma më tepër situatën dhe favorizon virulencën e virusit apo mikrobeve të tjera që gjenden në ambient, sepse pjesa më e madhe në vërtet viroza mund të shkaktojë një pneumoni dhe një bronkopneumoni virale, por ajo që ne na i mban më gjatë pacientët janë koinfeksionet, infeksionet bakteriale që mbi vendosen mbi në këtë imunitet të kompromentuar nga viroza dhe shtohen dhe si sigurisht që rritet kozgjatja e qëndrimit në spital dhe kozgjatja e së mundshmëris. Ajo që unë do të këshilloja është, ju lutem shumë, gjdo loj viroze ka nevoj që të vjetë maska, në gjdo loj viroze nuk i ndodh gjë një fëmije të sëmur të mos shkoj 4-5 ditë në shkollë dhe sepse nënat janë bërmanjake, ti qojmë në shkollë se unë bi mësimin, sepse kjo bëhet objekt për të sëmurur fëmijë të tjerë. Sigurisht që ky fëmijë nëse do të rrinë në shtëpi, do të ketë një ambient aeros, do të ushqehet me shumë lëngje frutash, që unë nuk e vërej, shumica e nënave janë bërë për ta, se japin këto lëngjet e frutave që janë në shitje në treg, sigurisht që më të mirat e mundshme janë lëngjet e frutave bio, siç është lëngu i portokallës që Zoti na ka dhuruar në këtë periudhë kohe, limonin e kemi të mrekullueshëm, mandarina, pastaj kemi spinaqin, kemi perime shumë të mira të pastura me vitamin C, është banania një produkt i përpastur me vitamin C, sepse në këto momente e para që duhet të përdoret është vitamina C, dhe pastaj produktet e tjera që janë të ngjyrosura, që janë me karoten, sigurisht që është edhe portokallja brenda, karota, spinaqi dhe produktet e tjera që janë të ngjyrosura kanë vitaminën C dhe karotenin brenda, dhe që na ndihmojnë jashtëmase për ta kaluar të situatë, sa më shumë perime të freskëta, sa më shumë lëngje perimesh, lëngje frutash të freskëta, ajri i aerosur dhe përdorimi i atyre antipiretikëve siç është tajloloti, algër
algofreni për fëmijët, paracetamoli, për të ruajtur dhe për të mbajtur në monitorim temperaturën. Nëse shfaqen komplikacione pa diskutim që spitalet këtë mision kanë, mjekët janë dhe do vënë diagnozat përkatëse për të ushqyer. Por kemi edhe një gabim edhe në spital, neve prap vin njerëz pafund për të bërë vizita. Do kanë shkaluar dhe mjekun e familjes dhe hallka dhe sistemi sanitar. Ajo s'po diskutohet pjesa tjetër, ajo pjesë nuk po e zëm në gojë sepse është pjesë e shërbimit shëndetësor dhe ka institucione të tjera të cilat merren me atë. Jemi te pjesa vetë familjarët vinë dhe vrapojnë për të parë pacientin që kanë të sëmurë me grip në spital. Të heqim dorë nga kjo gjë. Kur të shërohet, ne do të kënaqim dhe do të jemi bashkë me këtë njeriu ton të sëmurë me virus. Por gjatkohës që është i sëmurë, do të ketë vetëm një person që do të shërbejë, të gjithë të tjerë do të largohen dhe të marrin masa që kush janë persona kontakti të ushqehen pak më mirë, të mbajnë më mirë higjienën e duarve dhe kur pikasin shenjat inflamatore, të drejtohen tek mjeku i fshatit, i lagjes apo mjeku i familjes, kudo që të jetë. Doktoresh, edhe një pyetje. Marshkas nga informacionet e fundit që vinë nga Gjermania, Franca apo dhe Italia së fundi. Gjermania arrin me sukses të kurojë të gjithë pacientët me koronavirus. Franca gjithashtu. Në Itali kanë filluar të shfaqen janë prezent të shëruarit e parë, tre persona. A mundet ne sot të flasim për një sëmundje lehtësisht të kurueshme? Atëherë, ne nuk mund të themi sëmundje lehtësisht e shërueshme. Ne nuk themi me bindje të plotë që Gjermania, Italia, këto rastet që i ka patur atje, janë rastet të cilat i quan sukses sepse përdori antiviralin e duhur. Jo. Ma dje si pas informacioneve, u përdor në Francë, më falni doktoresh, u përdor në Francë një medikament i cili përdoret prej mëse 70 vitesh kundër malarjes. Sigurisht që ata bëjnë eksperimentet e tyre, kanë në dorë shkencën edhe sigurisht që shkenca në dorë të Francës, Gjermanisë. Informacioni referohet bioteknologëve francezë. Dhe Amerikës është, ata kanë të drejtën e tyre të bëjnë eksperimentet dhe sigurisht që marrin edhe firmë nga familjarët për këtë medikament që përdorin, sepse ky është një medikament i ri i cili përdoret vetëm rishtazi dhe sigurisht që quhet eksperiment, sepse nëse jep efektet e duhura, spektakli është i madh, por mund të ndodhi edhe e kundërta. Unë mund të them me bindje të plotë që në rast që do të kemi shenja të lehta, të mesme, të moderuara dhe deri te të mesmet, nëse ka nevojë për simptomatik dhe ka nevojë për një shërbim shëndetësor i cili i ka parametrat për të mbajtur të pacient, sigurisht që edhe këtu do ketë shërime, sepse mjekësia ne bazohemi gjithmonë në protokollet e OBSH-s dhe nuk kemi literaturë ndryshe nga OBSH-ja. Por sigurisht që rastet e rënda duan mjekimin specifik antiviral i cili nëse do jetë gjetur në ato vënde, do të vide këtu ajo dozë për të shpëtuar jetë njerëzit, sepse njerëz quen edhe shqiptarët edhe gjermanët. Doktoresh, në mbyllje të kësaj bisede, qëfar do të thoni të leshikuesve opinionit për mes ekranit televizionit Berat? Atere, opinioni im dhe së pari njerë do të ulim frikën. Nëse jemi mirë psikologikisht, atere do të marri masa që të kujdesemi për veten. Nëse do kujdesemi për veten, do të thotë që ne do të shmangim virulencën e këtij virusi, sepse do të ushqemi më mirë, do të ulim stresin, do të në ushqyer do të thotë që të përdorim ato produkte që thash pak më parë që janë ne i kemi në shitje në tregun ton, fruta perime pafund, lëngje pafund me kemi shumë gjërat që mund të përdorim bërë me limon, me borzilok, me energjik, që ne i përdorim dhe i kemi të pasura në tregun ton pa fund, ashtu si kurse ku do në botë, por do të jemi të kujdesim që mësrim në ambjente të mbyllura, të shmangim lokale, të shmangim sigurisht vëndet në mi popullime. Sigurisht që ne jemi në punë, jemi mjek, punoj me njëri tjetri, punoj me pacient, sigurisht që nuk do i shmangim i pacientit, do përdorim maskat gjatë gjithë kohës, kush janë të smur, pa detyrimisht do të përdorim maska, fëmijët në shkolla nuk i prish punë të mbajnë atë maskën e lehtë kirurgjikale pa shpenzuar shumë, ti edukojmë dhe ata që ti mbajnë, të ushqen mirë, të lajmë një higjiena e mirë e duarve dhe kontrolli dhe larja e mirë e duarve për disa minuta të tëra, sepse shkojmë lagimajat e gishtave dhe përfundojmë larjen. Larje duhet jetë shumë adekuate, ne kemi shpëndarë në për spital dhe në qenë shëndetësore larjen e duarve, gjithsesi, larja e duarve të kirurgut është ma adekuatja dhe sigurisht që do të hedhim sapunin në sasi të bollshme, do t'i fërkojmë nga të gjitha anët, do të fërkojmë pjesën e thonjve, do të përdorim gishtin e madh i cili ngjë
sjellet gjithmonë i përjashtuar, do të marrim përmeset e gishtave nga të tëra anët në këtë forum mirë e mirë, do të marrim të shprajmë mirë duke mbajtur duar që nëse ka ngelur një sasie mikrobeve të rrjedhin në këtë forum me qëllim që mos jetë ky vendi në cilën ne ushqemi dhe kryejmë aktivitete fizike, mbarja e duarve është një nga gjërat më të mira dhe të shpeshta gjatë ditës, mundësisht brenda një ore, domethënë orë pas ore duhet jemi, nëse nuk kemi këtë, kemi solucione të cilat mund t'i mbajmë vete. Nuk duhet të përdorim shumë peshqirat në këtë periudhë, ju lutem ja u japni një këshill speciale, por të përdorim ato litra higjienike një përdorimshe, pasi kemi fshirë duart. Ato topat e letrës që shiten në markete, ti mbajmë afërt e tualetit apo kudo që jemi, fshim duart i hedhim në kosh. Ka një kosto sigurisht, por është më e mira e mundshme sepse na parandalon një gjë e cili do ketë kosto më të madhe më pas. Pjesa tjetër pastaj ajo që do të kisha unë dëshirë të disinfektojmë pafund ambientet tona në shtëpi, ambientet në punë, mos kemi turp që ambientin ton të zyrës ta mbajmë të pastër duke pastruar dhe qoftë me atë disinfektantin ton i cili është disinfektanti në punë, por në shtëpi ka plot, është aqja, klori, produktet amonjakut, janë disinfektant dhe sterilizus të sipërfaqeve të sigurisht që i gjenën e trupit, se cili e di vetë, i gjenën e duarve, i gjenën e shamive, i gjenën e robave të trupit, i gjenën e ambientit, aerosja ambientit dhe ushqyre adekuate. Këto janë këshillat më të mira të mundshme të cilat se cili, po t'i përdori, do të kemi mundësi që këtë virus i cili kërkon të poshtë imunitetin tonë, ne ta largojmë me një qik profesionalizëm parandalus. Doktore, unë ju falenderoj që ishit në studio. Falenderit juve, ishte kënaqësi për mua. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu bisedën në studio, ishim me mjekin infeksionist Valbona Papa. Bashkë miru pafshim.